Qeveria Berisha kishte kontraktuar kompanin Patton Bogs për konsulencë ligjore, lidhur me hapat që duhet të ndiqte enti rregullator i energjisë për të hequr licencën e kompanisë ÇEZ Shpërndarje. Por të dhënat në dokumenta, hedhi ndyshime mbi punën e kryer dhe pagesat e bëra. Vision Plus zëturon këtë kontratë lidhur me datën 12 shkurt 2013, ku agjencia konsulente Patton Bogs zotohet se do të asistojë enti rregullator të energjisë për procedurat që duhet të ndiqen për heqjen e licencës së kompanisë ÇEZ. Por në fakt, dy licencat palestçeke ishin hequr që në datën 21 janar të këtij viti, 24 ditë më parë se të firmose kjo kontratë. Patton Bogs do të asistojë erën lidhur me hapat e nevojshëm ligjor dhe administrativ që duhet të ndërmarrë në vazhdimin e procedurave të filluara për heqjen e licencave të shpërndarjes dhe të furnizimit ndaj ÇEZ Shpërndarje. Kjo kontratë, e cila do të zgjasë 6 muaj, i kushtoi qeverisë Berisha dhe buxhetit të shtetit plot 320.000 euro për një procedurë që tashmë kishte përfunduar më parë, madje edhe administratori përkohshëm ishte zgjedhur. Që prej ditës së njëjtë, opozita ka hedhur një sër akuzash se qeveria do të kishte fituar çështjen e arbitrazh, por në fakt i fali çekëve miliona euro. Ish zëvendës ministri i ekonomisë Eno Boz do ka sjell një dokument të kompanisë ligjore që ka bërë vlerësimin e çështjes ÇEZ në Shqipëri, i cili tregon se çekët kanë falsifikuar investimet e bëra në vite. Sipas Bozos, kjo do t'i sillte qeverisë fitimin e çështjes në arbitrazh. ÇEZ Shpërndarje ka falsifikuar si investime shpenzimet në mirëmbajtje dhe riparime. Dhe raporti i bie këmbanës së alarmit për qeverinë shqiptare, duke i kërkuar që të nxis hetimet e nevojshme pikërisht për këtë krim financiar. Raporti konkludon se performanca teknike ishte e pamundur të rijej, përsa kohë ÇEZ-i, veçanërisht në dy vitet e fundit, kishte braktisur nga gjitha anët dhe në gjitha mënyrat investimet në rrjetin teknik shqiptar. Përveç shifrës 320.000 euro, kompania ÇEZ vitet e fundit i ka kushtuar buxhetit të shtetit edhe dëmet të tjera financiare. Vetëm për 2013-ën, humbjet në rrjetin e shpërndarjes shkuan në 67 milionë euro.